jemi në këtë situatën si që jemi edhe për të informuar më shumë opinionin publik. Me mua është në intervistë zotëri Muhamet Arifi, i cili vjen nga organizata Balkan Flowers, për të diskutuar situatën aktuale e po ashtu për të diskutuar për çështjen e arsimit, fëmijët sa janë duke morë mësimin apo sa është çësia e tyre në distancë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma për ty dhe për gjithë ndëgjues apo shikues e këtij programi. Duke po situatën aktuale si gjendet edhe bota, po ashtu po flasim edhe në Kosovë, kemi këto mosa të cilat janë dalë nga organizatat të ndryshme, po ashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë. Si është gjendja aktuale këtu në fushë Kosovë e po ashtu si është edhe gjendja juaj? Po me thonë të vërtetën, situata e komuniteteve rom bashkëkohor egjiptian edhe para pandemisë nuk ka qenë e mirë, nuk ka qenë e lakmueshme në gjitha sferat. Duke filluar prej edukimit, shëndetësisë, punësimit, banimit, çështjeve gjinore e shumë aspekte tjera nuk ka qenë nivel. Që tani edhe më e keq. Parimisht duke filluar prej edukimit, edhe pse Ministria e Arsimit ka filluar mësimin nga largësia online, shumica e familjeve nuk kanë internet, fëmijët nuk kanë teknologjinë, kompjutera, tableta apo telefona, nuk dinë çu me përdor teknologjinë ata që i kanë, është problem me mësu nga largësia. Tjetra është që prind nuk mundemi ndihmu fëmijëve në edukimin e tyre, në bërjen e detyrave shtëpisë. Fëmija nuk hinë në grupe që kanë me mësimdhënësa, me punue masorarit që kanë në ministri, nuk kanë materiale shkollore të shtëpia, se është probleme dallë me bleta, fletore, lapsa, goma, asajt që kanë nevojshme, e shumë elemente tjera. Plus është stresi, këtu është situata ekonomike që negativisht ndikon familje, është friga që e kanë, është izolimi, situata psikologjike, gjitha këto tash automatikisht ndikon edhe fëmijë. Fëmija është më e prej krejeve, se na të rriturit apo kemi më ndryshe, pse na e kemi telekomandën në televizorit, na e shikojmë televizorin çka kemi qef, na bëjmë çka kemi dëshirë, fëmija nuk vetet shumë. Kështu që besoj që personat më të prekun këtë situatë fëmija për momentin, për shkak atyre elementeve që i thash, pasi do të qoftë edhe prindi nuk është situatë mirë, se edhe prindi ka brengën e vete. Prindi nuk ka mundësi. Çështja e ushqimit, çështja e papunësisë. Parimisht është mirë për ata që kanë ndihmë sociale, se shteti e ka mundësuar mi marrë kanë 2 ndihma sociale, edhe nëse dikush merr 170 euro më duket minimumi për një muaj për sane elementare ushqimore dalin për një familje 70 anëtarëse, plus ka pak ndihmë apo ka humanitare, kështu që familja që i merr social e kalon me dasht sanet bazike ushqimore edhe higjienike, po për mua frika problema e madhe është që çka me ata që ka punu në punë ditore dikon, çka ata që ka punu në biznese private, çka ata që kanë dalë nëpër mbeturina, kanë ricikluar dhe kanë shitën, çka ata që kanë dalë me pastruar nëpër semafora, që kanë bolë në moshë. Gjithë ata janë të shtëpia, nuk munden me dalë ata. Plus nëse nuk kanë social, ata nuk kanë kur fartallë. Kur po flasim për çështjen e arsimit, dihet që arsimi është çështje i jetës, jo i diturisë, po jetës. Sa po kanë çështje fëmia në një farforme në përgjithësi në ato qendrat që ju i menaxhoni, cila po është gjendja e tyre aktuale, sa po keni ndihmë prej Ministrisë së Arsimit, ju si organizatë që funksiononi në disa komuna për mos gabofsha diku parafërsisht mbi 1000 fëmijë përfitojnë nga këto qendra. Qendrat janë mbyll, nuk kemi aktivitete me fëmijë. Çdo aktivitet që bëjnë në shumicën e komunave është në distancë. Dhe që vjen keq, po ato qendra që kanë ndihmu shumë, ka qenë një vend ku fëmia ka ardhur dhe ka marrë ndihmën e nevojshme, për momentin nuk është aktive, nuk guxojnë me pas, jemi të obliguar mi mbyllën. Disa komuna jemi të punuar mësim online, grashënisë implementojnë, grupe të vogla ka 5-6 fëmijë, një tutor apo një facilitator, punon me fëmijë në elemente ndryshme edukative, por në komunat mëdha si fushë Kosova nuk kemi kapacitet. Nuk mundem me pununa me 6-7 fëmijë në baza ditore, edhe nuk kemi njerëz, nuk kemi tutor, nuk kemi teknologji, nuk kemi internet, edhe është e pamundshme. Çka kemi bërë për shembull në fushë Kosovë që parimisht fëmijët prind nuk kanë ditë që është mësimi online, edhe kur është. I kemi informuar se në çfarë programi, në cilën kohë, cila klasë. Nëse edhe RTK-ja parafron një pak a shumë.
Kjo ka qenë informimi për mësimin online. E dyta ka qenë që mësimdhënësat kanë grupe të vogla me fëmijë, edhe I kemi informuar, kemi marrë numrat e telefonit familjeve, numrat e telefonit mësimdhënësave dhe I kena shkëmbyer mes vetë, edhe ata kanë kryer grupe të vogla. Edhe pse tash fëmia dhe prind nuk po hin grupe për shkak të internetit, telefonave ose vëdësimit të vogël. Kena shpërndar materiale edukative sa kena mujtë në Fushë Kosovë, Plemetin, Graçanica dhe Shtime, dikon sa ndoqët 100 pak në Fushë Kosovë, fletore të lapsa thjeshta, jo 1 milion euro, po dikon një shumë simbolike për sa në bazike. Po me thonë drejtën, Ministria e Arsimit, komunat, asnjë cent nuk e kena marrë këtë kohë në pandemisë për edukim. Na edhe para pandemisë kemi pas problem me paga, jo për janarit, shumica e stafit nuk kanë pagë plot, qanë nuk kanë materialet e nevojshme për punën 100% vetën, edhe pse Ministria e Arsimit e ka aprovuar udhëzimin administrativ, edhe pse e ka nënshkruar udhëzuesin për halon nuk I ka regjistruar qendrat, halon nuk kanë dhënë fonde. Bile në vitin e kaluar edhe 500 euro që kanë dhënë Ministria e Arsimit, që ju kanë dhënë Ministrisë e Arsimit, nuk janë dhënë qendra mësimore për shkak gabimeve që kanë bërë në shtet. I ka shkuar mjetet në investime kapitale, jo në subvencione apo cena të tjera. Kështu që mund të thonë lirë që nuk kemi mbështetje institucionale, vetmja është donatorët. E donatorët janë rallu sepse ekziston korniza ligjore, ministria ka aprovuar gjitha strukturat për me kur po flasim të fëmijët e komunitetit të kuptohet që e dihet që fëmijët janë shumë të ndjeshëm e ona tjetër janë edhe pjesa më e mirë e jetës shpirtërore. Po sapo është çështja e prindve në farforme, sapo janë prind të interesuar që fëmijët e tyre të nxojnë edhe mësimin në distancë. Shumë pak. Ata që kanë mundësi, ka për tyne dy lloje. Kanë mundësi, po nuk e kanë gale, nuk e kanë telasha, nuk I ofrojnë fëmijës mundësi të tillë, edhe ata që kanë, edhe që kanë e dinë rëndësinë e arsimit, ju ofrojmë diçka të tillë. Kjo është një grup I prindve. Kemë edhe një grup tjetër Ky grupi që ka. Ata që kanë ndonë me dy grupe. Ata që ja dinë rëndësinë edhe I ndihmojnë fëmijëve vet, edhe ata që se kanë gale hiç. E tash I grupin tjetër, ata prind që nuk kanë mundësi, vullneti madh, po nuk mundën të ofru, po prapë edhe këtë grupin që nuk kanë se kanë gale. Se secila familje besoj që shumica keni menduar ndonjëherë me marr ndonjë aktivitet për blerjen e tabletave apo në mënyrë që fëmia më qosë në sa dëgjoj, tableta që në shtrejt. Në 100 euro së merr një tablet më thjeshtë. E tash në Fushë Kosovë ki 600.000, 600 tableta ka 100 euro bujnë kogja pare. Edhe nuk besoj që del donatori I cili bën diçka tillë. Është shumë e vështirë. Ndoshta del ndonjë donator që s'paku disa fëmijë me I pajis. A keni po të këse... Po që kjo disa fëmijë është problem, se s'mundesh nëse don me pas barazi, do me pas barazi për gjithë. E unë nëse marr një grant për shembull 10.000 euro dhe blen 100 tableta, ku na më javon ato tableta? Gjithë kanë nevojë. Dashur s'muna me kalu një fëmijë e një më javon, nuk është njerëzore. Kështu që është mirë me bë diçka tillë, por parimisht fokusi I donatorëve nuk është me blet tableta për momentin. Fokusi I donatorëve është më shumë te ushqimi, higjiena, shëndeti sa në tilla, hala nuk është të tableti, se nuk di çka bëhet nesër. Ndoshta nesër Ministria e Arsimit e nol edukimin online dhe thotë, "Ok, keni kalu gjithë." Nuk dihet çka ndodh. Që automatikisht na nuk po dimë edhe ku jemi këtë etapë. Nuk e di ku jemi. Kur flasim edhe për çështjen e ndihmave në Kosovë, e dim që në Fushë Kosovë e pashtu ke qenë pjesë e një grupit për menaxhimin e çështjeve të pranimit të ushqimit edhe higjienës. Sa familjar kanë përfituar këto dhe si është gjendja aktuale tani për momentin? Në Fushë Kosovë kemi formuar nën shtabin emergjent. Se komuna e ka shtabin e vet, ne kemi quajtur nën shtab, I cili punon kryesisht për Roma shkallë egjiptian. I ka 4 parti politike, trio që bile kemi ftuar edhe të tjerë, por nuk ka pasur të interesuar me mu bashkangjit. Qëllimi I tij ka qenë I shtabit, I nën shtabin fakt ka qenë që parimisht me rrit vetëdijsimin e qytetarëve ashkalli egjiptian rom për problemin, për smunjen, për koronavirusin, që mu pas kujdes mu distancu sa në të tjera. 2 ka qenë që me thith fonde. Me thith fonde parimisht kemi filluar me Facebook, kemi marrë diku 10.000 euro, nuk po di sa ka qenë, edhe me shikuar se çish më ndihmu këtyre qytetarëve në Fushë Kosovë. Po ashtu me thith fonde për tjerëve,
Jo vetëm në Facebook, po pikë komunës, prej donatorëve tjerë, kudo që mundemi. Edhe treta ka qenë në koordinimi i ndihmave, mes me duplifiku, mes me marrë dikush 2 herë, 3 herë, dikush hiç. Nuk këtu ka qenë qëllimi i saj. Sa kena arrit, se në javën e parë kemi mbledh diku 10-11 euro, kemi ble miell, kemi shpërnda. Kemi arrit që me komunën me menaxhu që diku 1500-2000 bukë dite, secila familje ka marrë 1, 2, 3 bukë bashkë për anëtarëve, plus e kemi shpërndar bukën shtëpi, nuk i kemi lënë me ndal nga shtëpia. Pastaj kemi marrë për komunës, për UNICEF-it, pako higjienike kemi shpërndar secilën në shtëpi. Shoqëri Zotit ka pasur edhe shumë individa, ka pru edhe patate, Rameti ka pru 130.000, ka pru patate, ka pas individa ka dhënë diku 10.000 kg patate. Gjithë ato janë shpërndar te qytetarët. E për ditës së parë deri me sot halojemi duke shpërndar bukën, shtëpi. Tash dikush thot 2 bukë. Po nëse nëse e bën 2 bukë 50 cent, edhe pse e bukë është më shtrejt më blen shitore, që 3 bukë dikush i merr 1 euro. 30 euro është një pako e mirë ushqimore. Çdo të parë si shpenzon ti në bukë 30 euro ble pakun ushqimore. Kjo që do të them faleminderes për këto bukë që janë, është një ndihmë ka gjë mirë për komunës. E njëkohësisht tani ka pasur edhe shumë fonde të tjera. Ka pasur individa, ne si organizat Ballkan Sallar kemi siguruar 600 pako higjienike nga UNICEF-i për fushë Kosovë, 170 në Plemetin. Pastaj para këtë javë ose javën e kaluar më kujtohet, këtë javë që jemi përmes kvosit partnerëve të tjerë kemi shpërndar 1750 pako ushqimore, kemi shpërndar 500 pako shkollore, kemi diku 50 familje me internet në 8 komuna. Kështu që plus tash kemi hala. Jon prek thujasa 90% e familjarëve ata që kanë pas nevojë. Ma mërmenja që secila familje, nuk besoj që e kanë huq ndonjë familje, ka marrë diçka. Tash ka marrë një pako, 2 seqëre. Kryqi kush për shembull i ka pu 30 diçka pako, nuk mundesh ato pako më shpërndar gjithë. Edhe ka pas kritere specifike. Listën e ka bëu çandra për punë sociale. Pastaj Terez de Homi i ka shpërndar familjeve që janë në rrugë. Na e kena mundur shpërndar, po listën e kanë pas ata. Edhe ndoshta çaj pako ka qenë më e madhe se këta të tjerat. Por s'kem çfarë bëj, kjo ka qenë në kriteri donatorit. Tash na kena më shpërndar diçka, po donatori thotë ndoshta vetëm për fëmijë që janë qendër. Ose e kemi pas që ke qenë shumë aktiv edhe kur bëhet fjalë për të çështja e humanitetit. Do të nga ana shpirtërore kemi pas shumë video të ndryshme që ke qenë shumë i emocionuar gjatë dhurimit të pakova apo çështjes pavarësisht pakos që është krijuar. Shiko, unë kam qenë fukara. Jam rritje tim edhe di çka është dikush më ta dhon ndihmë. Edhe mendoj që njeriu është më i lumtur kur dikush ndihmon situatën kur ki nevojë. Edhe unë duke ditë para pavin tem që një kohë kam pas nevojë për ndihmë, edhe kam vullnetin me ndihmën njerëzve. Kështu që mua vjen të lumtur, se unë jam një lumtur. E mendoj se secili njeri që ka qëndruar ato kpus me një kohë caktuar që nuk ka pasën për jetesë, në mënyrën e njëjtë edhe don me kontribuar në mënyrën e njëjtë. Kështu që unë sot muna nuk nala. Jam i lumtur kur ndihmoj dikun. Do shta po besoj që im të i prek gjitha temat aktuale, me qenë se kem tema sa dush për të diskutuar, po ajo që është më rëndësishme në këtë situatën e koronavirusit, edhe gjithçka ofja është bën në distancë. Dhe cili kish më qenë ai mesazhi yt për njerëzit të cilët janë duke nejtë të shtëpia, janë duke respektuar vendimet e qeverisë, në fakt ministrisë shëndetësisë, e pashtot kur bëhet fjala për çështjen e komunitetit rom Shalida dhe Egjiptas në Kosovë pa punësia. Jo, parimisht qytetarët tash Khalidhit janë rom nuk janë duke respektuar ligjet. Unë jam ton ditën në terren dhe pishon grupe, pa maska, pa dorza, pa distancë, dalin iftara, dalin rinë për familje, si mos më konkurrë hiç, kështu që është shumë e keqe. Shpresoj që nuk na vjen diku na prej neve se shumë shpejt ku më shpërndar, kështu që nuk e kanë marrë seriozisht fare problemin e koronavirusit. Sipas teje do të thotë komuniteti nuk e respektojnë mosat? Jo, nuk e respektojnë. Kjo në cilat komuna po ndodh? Po unë aty ku leta është fushë Kosovë, Graçanis, Plemetin, Prishtinë, janë familjar. Na e din që nuk e respektohet. Nëse deltin lagje 28-29 mbrëmje kemi pa si mos më pas kur gjë. Nëse është motë mirë keq aty tubje. Që nuk e din fare rrezikun e koronavirusit. Nuk është informuar për këtë komuna shtabi i përgjithshëm. Mirësat, nëse shikon televizorin, shumica kanë televizor. Çdo 10 minuta e ki mesazhet nga institucionet që me pasur kujdes. Na jena pak afër. Do të më pas edhe një lartësi më të madhe. Njerëz më pas lartësi.
porosi sa dush ka. Po vetëdijsimi i njerëzve, neglizhenca, flam është plus shkruajnë në Facebook çka mos, jo është rën, jo është 5G, jo kjo është jo. Tani veç pak se tu nuk janë rëna. Sa në që po shihen të vërteta, njerëz po vdesin, njerëz po shkojnë në spitale, po ka informata të rreshme, po s'kem çfarë bëjmë. Mendoj që sa një porë që njerëz më vëdësu është distanca, pasërtia, e shumë elemente tjera. Tjerat, buke kryp e kalojnë. Nuk do më thonë tash na me pasën jetën që kena pas pra 3-4 mujve mi pas të natë mirat. Nuk ka. Do të me shty që është mune me. Mu largu për njerëzve me pas. E kem telefona shkër zotit, mune me fol me njerëz me distancë, me viber, nuk kem nevojë me dalë na ka shpesh me familjar. Do të më rujt. Nëse nuk ruhemi atëre mune me dëmtu familjen e tonë. Cili kesh me qenë mesazhi i fundit për dëgjues të emisionit Zëri Jashtkalive e poshtot dhe për gjithë ata që rrinë në shtëpi, duke lidh këtë mesazh tonë për gjithë ata që kanë kontribuar dhe janë duke kontribuar në shtabin e juve për familjet me nevojë. Organizata jonë punon me fëmijë, koqja. Punon edhe shëndetësi, në edukim. Unë mendoj që është momenti perfekt që familjarët me shpenzu ma shumë kohë me fëmijë. Mja kriju hapësirat, mja dhonë telefonin e vetë, shumica familjarëve kanë internet telefon, me gjetë kohën e përshtatshme kur është programi i mësimit, me tentu me gjetë materiale shkollore, sepse është nëse të fëmia i hub të 3 muaj ditë, ka me pas problem vitin tjetër, mu kyç në klasën në mësimin normal. Dhe që mes lejani që këta 2-3 muaj me ndiku për të njëjtën fëmijë. Se mundi me ndiku për të njëjtën. Nëse fëmia hub tash një zbrasire ka, mëson për ta mbledhjen zbritin shumëzimin pjesimin, këtë brenda 3 muajve, hin klasën tjetër me detyra më të avancuar me thyesa, nuk e din sanet bazike, atë fëmia për të njëjtën ka me pas probleme. Do që shpenzoni më shumë diku me fëmijë edhe mes veti normalisht. Keni kujdes për shëndetin e shumë sa në tjera. Faleminderit që ishe